Kush ishte Hoxha, njeriu i ditur që testoi avionin e parë në të gjithë globin? Ç'është kjo histori e padëgjuar? Kush tenton ta fsheh? Hasan Masurica u lind në fshatin Krilev të Kamenicës më 22 janar të vitit 1869. I ati i tij kishte lindur në fshatin Masuric të Nishit dhe pas dëbimit të tyre u vendosën në fshatin Krilev, ku dhe lindi shkencëtari. Kreu shkollën e lartë pedagogjike në Shkup. Punoi gjithë jetën si mësues i fesë islame në mejtepin e Zarbicës edhe si imam i poksaj xhamie. Ai vdiq në vitin 1942, që jetoi 73 vjet. Inovator personalitetet shqiptar të fundit të shekullit të 19 dhe fillimit të shekullit të 20. Një emër që nëse do të kishte, mendoj unë, kushtet e duhura, relacionet publike dhe mjetet komunikuese që kanë sot shkencëtarët, sigurisht që patenta e avionit të parë do të ishte dhënë atij edhe pas vdekjes. Qysh si fëmijë në ndeja odash në Zarbic, malësi të Bujanocit, e gollak kemi dëgjuar rrëfime për imamin, mësuesin dhe shkencëtarin që konstruktoi ballanin, kështu e quanin atko, me të cilin djali i tij Muaremi fluturoi lart në qiell. Jo vetëm mua si autori këtyre pak rreshtave, që jam nga i njëjti lokalitet ku u promovua avioni, por na bën të mburremi edhe si pjesëtari popullit ton. Babëllarët tan tregojnë se Hasan Masurica ishte i papërtuar, tepër inteligjent, respektoi dhe i dëgjoi fjala. Ai kishte një qoshe pune, një vend në plevicën e shtëpisë së tij, ku ai punonte me vegla primitive. Faktet janë mbledhur nga të dhëna gojore, nga dëshmi okulare dhe nga disa dokumente origjinale të pakta që kanë mbetur në për arkiva. Jeta e këti gjeniu ka qenë plot inovacione shkencore, gjithashtu duke u marrë intensivisht me kërkime shkencore dhe zbulime. Për Hasan Masuricën, ka pasur shumë dokumentacione që fatkeqësisht, jo të gjitha kanë mbetur, por ato që janë gjetur, janë quar në Kairo, Egjypt, në Universitetin Amerikan. Zarbica si të vjetër tregojnë edhe vërtetojnë se Hasan Masurica ka jetuar e punuar në mejtepin e Zarbicës, që ky objekt ende mbahet në këmbët e veta. Jetoi në kohë e kushte mjaft të vështira ekonomike dhe politike, rrethana jo të favorshme shoqërore dhe thekson se nëse kushtet do të ishin më të përshtatshme, ai jo vetëm do të ishte më i mirënjohur me famë, por do të kishte kontribuar shumë më shumë në fushën e shkencës dhe afirmimin e tij si inovator shqiptar. Ai ka hartuar kalendarin me të cilin përcakton pozitën dhe rrugën e planeteve në gjithësi deri në vitin 1952 të erës sonë. Kalendaret e tij kanë impresionuar disa njerëz profesionistë asaj kohe. Ai ka ndërtuar një mulli në fshatin Zarbic dhe me ndihmën e bashkëfshatarëve ka ndërruar drejtimin e porrojit, duke ditur pozicionin e përshtatshëm dhe ky mulli bluante rreth 1000 kg dritë në ditë. Por dy nga shpiket më famoze që i atribohen Hasan Masuricës si pas fakteve dhe dëshmive. Në vitin 1899, Hasan Masurica, duke punuar ditë e natë me ndihmën e kovaçit të fshatit Zarbic, ndërtoi aeroplanin e parë pa motor, me të cilin i biri Muaremi fluturoi 50 deri në 70 metra. Ai e realizoi këtë projekt 4 vjet para vëllezërve Wright, Wilbur dhe Orville Wright, të cilët e ndërtuan aeroplanin me motor dhe fluturuan në qiell. Në vitin 1903, nga një kodër e Zarbicës në drejtimin e fshatit Suarën e Novosel, Muaremi djali i tiut merrua nga fluturimi dhe se theu këmbën atë fluturim, pasi i ati e futi aty edhe litari mbajtës ju lëshua pa kuptuar dhe balani u ngrit në erë. Fatmirësisht ai ra mbi disa peme dhe aty e gjetën Muaremin e vogël me këmbë të thyer. Dhe tregohet se si ati, megjithse i dëshpëruar nga gjendja shëndetësore e të birit, të cilit i lidhi këmbën me këmishën e tij që e sheu atë moment nga suksesi i shpikjes së tij. Materiali ishte i zgjedhur që u përdor për ndërtimin e këtij avioni nga Hasan Masurica, që për vitin 1901 deri në vitin 1905, mulla Hasan Masurica konstruktoi pushkët me 1, 5 edhe 25 fishek. Dhe demonstroi funksionimin e tyre para Sultan Abdulhamidit në Stamboll në vitin 1905. Edhe kjo ngjarje ka pasur dëshmitar okular, të cilët ishin bashkëvendasit e Hasan Masuricës, Azem Saliu, Sherif Osmani dhe Osman Zahiri nga Sedllari, sot komuna e Kamenicës, të cilët atko ishin truproj personale të Sultan Abdulhamidit. Ata sipas dëshmive të bashkosve, kanë treguar se si Sultan Hamidi u impresionua nga kjo shpikje e shqiptarit
dhe planifikon të fillimin e konstruktimit të pushkëve në fabrika. Plus sultani e mirëpriti Hasan Masuritën me shumë të mira dhe i ofroi disa beneficione dhe i dha një nga vendet më të mira në Dolma Bache të rinte e të punonte. Sultani i premtoi Hasanit se do e ndimonte të rindërtonte aeroplanin aty në Stamboll. Hasan Masurica e mahniti sultanin me edukatën edhe mjeshtërinë e tij intelektuale në komunikim, me një turqishte të përsosur, me fjalë të zgjedhura edhe me një kulturë të gjithanshme. Nuk ishte vetëm një mësues, a një shkencëtar i rrallë, por edhe një patriot e adhedashës i veçantë. Tre trupër rojat e sultanit, ku mulla Hasani takohet në një mbrëmje, me shumë kujdes, ku Hasani kërkon ndihmën e tyre që të ikë nga obori mbretëror edhe të kthehet në shtëpi. Nuk deshi që me skicat e tij të punohen pushkët, të cilat mund të përdoreshin kundër vëllezërve të tij. Këto janë të dëshmuara nga bashkohës në vitin 1912, kur këta oficer u kthye në vendlindje dhe tregonin me imtësi pritjen e Hasan Masuricës në Stamboll nga vetë Sultan Hamidi, si dhe planin e tyre për ta përcjellë mulla Hasanin atë pa lënë gjurmë apo skica. Thuhet se ai i hodhi në Bosfor armët, por jo dhe skicat. Largimi i tij shkoi mirë deri në Sofje të Bullgarisë përmes shoqëruesve të fshehur, por në Sofje u zu dhe u burgos, ku edhe detyrohet të shpjegoj skicat që kishte me vete. Ka shumë supozime se ku kanë përfunduar ato skica, kush i mori, pse përmendet ambasadori i Rusisë në Bullgari e disa detaje të tjera. Mbesim me shpresë që hulumtuesit shqiptar do të mund të vërtetojnë në arkivat e Bullgarisë dhe të Turqisë, ndonjëherë deri në imtësi për hulumtimet e inovatorit Hasan Masurica. Mund të supozohet që idejt për pushkët automatike ruse, Kalashnikovët, mund të kenë prej ardhjen pikërisht nga pushka automatike me 25 fishek që Hasan Masurica e pat projektuar, shpikur dhe demonstruar para Sultan Hamidit në Stamboll dhe ambasadorit rus në Sofje. Në fund të këtij shkrimi të shkurtër për Hasan Masuricën, të gjithë ne shqiptarët, kudo që jemi, do të mburremi me të. Do të ishte mirë së paku të emërtohet një shkollë në Gjilan, Kosovë apo dikund në të rapsirat tona etnike shqiptare që me epitetet një shkollë punëtori profesionale zanati ta bartë emrin e inovatorit që bëri disa zbulime. Të emërtohet në shenjë nderi dhe respekti për veprën e tij, ndonjë rrugë apo shesh. Mund të jepet edhe ndonjë çmim me titull Masurica që do të ndajë në çdo vit me rastin e ditës flamurit. Mbi të gjitha, Hasan Masurica ka merita që e ruajtin me nostalgji mbi emrin Masurica, sepse ishte i lindur po në fshatin Masuric, në mes të qytetit të Leskocit edhe nishit të sotëm. Por edhe që ende në atë kohë shqiptarët ishin në nësundimin e perandorisë osmane dhe nuk dëshiroi që inovacionet t'ia falë turqve për t'i vrarë shqiptarët. Mbase dikush e lexon dhe mund të bëj diçka. Unë e solla për vëmendjen e gjithkujt se jo vetëm se më bëri përshtypje e ndjehem krenar për kombin tim, por mbase dikush ka më shumë mundësi ta çojë më tutje kërkimin. Mbase një kërkim e ulumtim më i hollë mund të jetë i mundshëm edhe i realizueshëm, edhe mund të sjellë diçka më shumë. Dikush që mund të ketë interes dhe mundësi, mund të hedhë më shumë dritë mbi këto fakte. Kombi ynë ka thesarin intelektual shumë të pasur, por në fund të këtij shkrimi fare të shkurtër për inovatorin edhe shkencëtarin që dy gjëra i bëri, se mbronte shqiptarizmin, e mbajti me epitet mbi emrin Masurica e Sanxhakut të Nishit, prej nga ishte. Edhe i lindur i ati i tij nuk dëshiroi që patenta e tij e parë për zbulimin e pushkës me 1.525 fishek t'i jepet ushtrisë së perandorisë osmane për vrasjen e shqiptarëve. Së paku të përkujtohet edhe ndriçohet figura e tij, se të mos emërtohet një institucion edukativo arsimor në ndonjërën nga qendrat e hapësirave tona etnike shqiptare. Në arkivat e Prishtinës apo Tiranës, së paku të ekspozohet diçka nga dokumentet e tij, nga takimet që pati me mbretin në Stamboll, nga shkrimet e kohës për inovacionin që sigurisht ruhen në arkivat e perandorisë osmane apo gjetë. Besojmë se në të ardhmen e afërt, më shumë do të ndriçohet figura e Hasan Masuricës, që përveç që ishte imam deri në vdekje për zarbicë dhe malësi, posedonte edhe një punëtori të vetën, duke ju ndihmuar fshatarëve të malësisë, kryente edhe punën e mësuesit të fesë në mejtepin e zarbicës. Prandaj, meremetimi i mejtepit të zarbicës do të ishte edhe një arsye më shumë që pastaj, që si muze dhe monument i trashëgimisë kulturore e historike, i mbrojtur me ligj, ti ekspozojmë edhe diçka nga puna dhe zbulimet e të madhit shkencëtar Hasan Masuricës. Hasan Masurica ishte një shqiptar që më shumë kemi obligim të shkruajmë
sikur edhe në disa raste të tjera. Historian të uaj ende vazhdojnë të shkruajnë për shkenstarët e figurat tona shqiptare. Është momenti i fundit që dy akademit tona të bëjnë diçka në këtë drejtime dhe të ndajet një çmim me emrin e shkenstarit dhe inovatorit Hasan Masurica. Hasan Masuricës së paku në përvjetor të rikujtohet edhe t'i jepet vendi që meriton në historinë tonë. Tekst i marr nga Refik Hasani.